që nuk dua që ta them fjalën atë gënjer, po si mbas veprimeve ne jemi të shgënjer. Kjo xhave tani është në përfundim dhe rruga lidhse me fshatin Senic, që është 250 metër aktualisht, është 250 metër. Është 250 metër aktualisht. Nuk e betonojnë. Pse? Sepse jodhimsen 20 metrë kuba apo 50 metrë kuba beton apo asfalt që dhe ki fshat të qoj ambulancën, sepse janë disa plejtës e murë, si që bëri dhe integristën pak më pak dhe zotëni ati më duka, banori për gërëshim i këti fshati. Neve i kemi besuar dhe i kemi toleruar të gjithë, duke parë besim, sepse ki fshat është fshati beslidhja se gjithë labërisë. Edhe neve besojmë të ki fshatë. Ne besojmë të këta njerëz, ne besojmë të kjo qeveri.